Arsyeja pse kanë dalë në protestë është për të marrë drejtësi për vrasjen e Klodian Rashës, si dhe për të kërkuar reformimin e strukturës policore shtetërore, e cila dhunon qytetarët e saj. Po me motrën pse kjo zgjedhje? Motra ime po ashtu si unë ndihet e shtypur nga sistemi aktual dhe kërkon të ndryshojë. Sa vjeç je ti dhe sa vjeç është motra? Unë jam 21 vjeç dhe motra ime është 24. Motra ime ka mbaruar edukimin e shkollës lartë dhe tani është në punë, ndërsa unë jam vitin e tretë studimeve për administrim biznes. E keni pas frikë edhe ju mos bini në prangë? Po, kam patur frikë mos bien në prangë të policisë, po në fund ditës duhet kurajo për të kërkuar drejtat e tua, pasi ato nuk vijnë vetë. Praktikisht për jetën time që kam qenë i rritur, që kam patur mundësi të kuptoj, unë vetëm këtë realitet kam parë, këtë qeveri kam parë. Dhe për mua vdekja e Klodian Rashës ishte më shumë një moment shoku, pasi unë jam mësuar me dhunën policore. Normalisht ne kemi nuk është ndërtuar brenda ditës. Dhe kjo më ndikoi shumë personalisht, e imagjinova veten time se mund të isha në vend viktimës dhe prandaj më vjen natë që rinia shqiptare nuk del sepse çdo njeri prej jush mund të jetë viktimë rradhës. Është hera parë që dilin në protest? Po, për mua është hera parë, nuk ka pasur asnjëherë një çështje që të më preki kaq shumë personalisht sa kjo. Unë dal vetëm në protest. Nuk i njoh asnjë të kam për. Po shokëve ju ke thënë të vinë? Ju kam thënë të vinë shokëve, po disa prej, domethënë shumica e tyre kanë frikë. Kanë frikë për arsye të ndryshme se dikush e ka babain me punë në pushtet, dikush tjetër ka frikë nga dhuna, dikush tjetër do të ikë jashtë dhe nuk do që t'i hapet një dosje, normalisht askush nuk do që t'i hapet një dosje.